Në Superstar Market, blerja juaj do të jetë ekonomike, cilësore e garantuar. Përfitoni nga ofertat e datës 17 deri në 29 gusht. Miell për byrek Sans Rival, 1 kg vetëm 45 lek. Nuk krema 1 kg vetëm 499 lek. Bira Stella 1.5 litër zbret në 125 lek. Detergjent Perwall 3 litër zbret në 699 lek. Salam Popullor Korça vetëm 299 lek kilogrami. Pjepër Vendi minus 10%. Sheqer Teuta 1 kg vetëm 85 lek. Vaj Ulliri Saranda 1.4 litër vetëm 459 lek. Ternat Skazgare Korça 1+1 vetëm 149 lek. Qep Vendi minus 10%. Djath Dele Lipohova zbret në 649 lek kilogrami. Superstar Market, çdo ditë edhe më lirë.